Alba Story prezanton. Përshëndetje o miqtë e mi. Mirë se u gjej në këtë kanalin ton ku ulemi e bëj muhabet si të ishim në një dhomë pranë zjarrit. Uroj të jeni mirë me shëndet e të keni pasur një ditë të mbar. Sot do t'ju tregoj një histori që vjen nga thellësia e shpirtit tim. Një nga ato ngjarjet që të tregojnë se zemra nuk pyet për vite e as për rregullat që vë bota. Unë jam një vajzë 23 vjeçe. Kam lindur e jam rritur në një fshat të bukur me njerëz hallexhenj, por të ndershëm. Kur mbarova gjimnazin, unë isa për në Tiranë me një valixhe në dorë dhe me porosin e babes në vesh. Të ndërosh veten dhe shtëpin moj bij. Prindrit bënin çmos të më mbanin me lek për shkollën. Por Tirana e ka gojën e madhe. Qeraja, librat dhe dritat e nuk dilte hesapi. Kështu që u detyrova të gjej një punë. Eca sa u lodha duke kërkuar, derisa një ditë hyra tek një dyqan rrobash serioze, nga ato firmatot që ndodhen në qendër. Sa po shtyva derën e xhamit, pash brenda një rregull e një pastërti që se kisha parë gjekundi. Te banaku qëndronte një burr, pronari i dyqanit. Mund të ishte rreth të 60-tave, por aman, çfarë burri? Kishte një hije e një qetësi që të bënte t'i flisje me druajtje. Flokët i kishte të thinjura pak anash, mbante syzet e lehta dhe ishte veshur me një këmish që dukej prerë fiks për atë trup të mbajtur. U ofrova, i thash me gjysmë zëri që isha studente nga fshati, që doja punë të ndershme dhe që nuk përtoja të punoja edhe me orë të zgjatura. Ai me pa gjatë në sy. Nuk me pa si studente e as me përçmim, por me një vlerësim që më ngrohu zemrën. Do fillosh nesër, më tha. Këtu punohet me pastërti e me rregull. Rrogën do ta kesh të mirë. Mjafton të jesh e sjellshme me njerëzit dhe me klientët e dyqanit. Dhe kështu nisi, punë ndershme, lek të pastërta, me rrogën që me jepte, mbyllja hallet e qeras dhe nuk u ashtria dorën me prindërve të mi. Por diçka tjetër po ndodhte aty brenda atij dyqani. Ditë pas dite, unë fillova ta shikoja atë njeri me një sy tjetër. Në shkollë kisha plot djemë të moshës sime, por çfarë t'i shihja? Me dukeshin jo serioz, pa bosht, pa fjalë, kurse ai kishte një fjalor të zgjedhur dhe një pjekuri që më habiste. Nuk më trajtoi kurrë si një punëtore të thjeshtë, por si një njeri. Kur pinim kafen e mëngjesit, para se të hapnim dyqanin, ai më pyeste për librat që lexoja e për ëndrat e mia. Më dëgjonte me një vëmendje, sikur unë të isha njeriu më i zgjuar në botë. Fillova ta prisja mëngjezin si e çmendur. Zgjohesha, rregullohesha bukur e pastër, jo për klientët, por vetëm që të më shikonte ai. Tensioni mes nesh u rrit e u bë aq i trash sa pritej më gërsher. Kur rregullonim rrobat e reja që vinin në dyqan, ai më kalonte varëset e këmishave. Duart tona prekeshin dhe më kalonte një ngrohtë në të gjithë trupin. Unë shkëputja dorën shpejt, e skuqur, kurse ai mbante atë vështrimin e tij të thellë e të zi që sikur të lexonte mendimet. Ai e shihte se si skuqesha unë. E ndjente që dhe ai ishte i tërhequr pas meje.
jo pas moshës sime, por pas natyres sime të qetë. Ndjeje një dëshirë të madhe, të afrohesha tek ai burr, të mbështetesha tek supi i tij. Nuk kishte të bënte asgjë me faktin që ishte pronar apo jo. Ishte ai burr që dinte të respektonte si femër, e të bënte të ndiheshe e mbrojtur. Gjërat arritën kulmin aty nga fundi i janarit. Ishte një nga ato netet ku shiu binte me kovë jashtë. Ishte erë fort e të gjithë e kishin mbyllur heret e kishin ikur në shtëpi. Rruga para dyqanit ton ishte bosh. Unë kisha rregulluar vitrinat e fundit dhe ai kishte mbyllur llogaritë e ditës. Dritat e dyqanit ishin paksuar. Vetëm një dritë e verdhë tek banaku ndriçonte lehtë. U bë vonë, me tha me atë zërin e tij të ulët që me futej thellë në shpirt. Dhe jashtë po bëhet kiameti, tha. U ofrova afër banakut. Ai doli nga ana ime dhe ishim aq afër sa që dëgjoja edhe rrahjet e zemrës së tij. Aroma e tij burrërore po më bënte të më merreshin mend. Do preste po shoj pak shiu, i thash me një zë që me zi me doli, sepse i kisha sy të mbërthyer tek buza e tij. Ai nuk lëvizi, bëri një gjysmë hapi përpara e më tha: "Ti nuk do të ikesh tani, por edhe shiu të pushoj, unë nuk dua që ti të ikesh. Me duket sikur dyqani ka ftohtë kur del ti nga ajo derë." Ato fjalë ishin si mjalt në zemrën time. Gjithë ajo siguria e atij burrit të pjekur u shkri në atë moment. Ai po më thoshte hapur se unë i kisha ndryshuar jetën. Unë zua të ika sekundi, i thash duke ulur syt pak nga ndrojtja, por zemra po më rrihte si lepur. Ai e pa që unë po dridhesha pak, e pa në sytë e mi atë dëshirë të fshehur që mbaja që nga dita e parë. Ngriti dorën me një ngadalësi aq të bukur, dhe dora tij e ngrohtë e pak e ashpër nga vitet, me preken lehtë faqen, duke me larguar ca fije floku pas veshit. Shtanga. E gjithë lëkura mu rënqeth. Ai e kaloi dorën poshtë tek knofulla ime e me pas me ofroi drejt vetes. Çdo gjë po ndodhte si në ndonjë film të vjetër të ngadalshëm. Sytë e tij tregonin një pasion të ndrydhur prej muajsh, një uri për të me pasur aty, si gruan e tij, si qenien e tij të shtrenjtë. E mbështeta dorën tek krahërori i tij i gjerë. Ula qerpiket dhe buzët tona u gjetën aty në gjysmë errësirë. Çfarë puthje ishte ajo? Një puthje plot pasion, e thellë, e ngadalt, ashtu siç ditë puth vetëm një burr që njeh vlerën e një gruaje. Me ngjeshën krahet e tij pas vetes, dhe unë ndjeva se gjithë kërkimi im, gjithë frika e asaj vajzës nga fshati, që ndihej e vetme në atë qytet të madh, u zhduk në atë moment. Isha në krahet e burrit më të mrekullueshëm që kisha njohur ndonjëherë. Tërheqja që kisha ndjer ishte kthyer në një shpërthim të bukur ndjenjash. Shiu binte e rrihte xhamat, por aty brenda ne filluam të harronim moshën dhe filluam të harronim dynjan. Pastaj, nëse doni të ndëgjoni historinë deri në fund, bëjni videon like, a nëse nuk doni, abonohuni ose bëjni subscribe.